Mëkatet e shumë që të dhe pasi tjetër të kurva e vogël ka emrin Sërina. Të shturin e parë e futi mrin e të shturin e dytë e majtë me rëna. Karm karm me katunarëve, karm karm me qytetare. Ka edhe një tjetër karm, falso mrena në syrtar. Po në brësare se bësh pronare, gjithë jetës do të majmë si zare. Më si të këtë pishia shqiptare, ta mërgoj veshmit vëshare. Te semafori me qu, me gocë ke me punu, te ondër me të realizu. Pak e shumë e jetum këtu. Erën e parë ku keq vegjërin, se veta ishin atëre kur qim. Ka për qikari se për diskutim, se të rrugë ti jepi drejtim, jepi drejtim. Se këshet shumë mirë e din, ti ku me ti mi karantin. Vetëm e pas i herë mvrin, dy herë mvrin, tre herë mvrin, katër herë mvrin, pesë herë mvrin, gjashtë herë mvrin, shtatë herë mvrin. Yeah. Yeah. Ka fus që një toli, shok me erë këta, të e djegi skena, po. Nuk vërtare për këto që them, vjen era keq që si më dorë dhe që si këshe asnjë si ja ka e den dhe nuk karrierë, nuk ja vlen. Dhe pa poshe pa disiplin, ka kur vendi që me benzin, një shi si der kur ke punu në ullim, kanë shi dhe priftat në arsim. Qa për shumë e kiqe, mos bo më karliqe, në TikTok u fliqe, për pak lek u iqe, u fliqe, u iqe, u fliqe, gji, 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 gji.